Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim me zhvillimet e ditës. Në Tiranë është zhvilluar protesta e 16 radhazi kundër qeverisë me pjesëmarrje të gjerë qytetare në sheshin Skënderbej edhe më pas marshimi drejt institucioneve qendrore, drejt kryeministrisë. Tubimi ka vijuar për orë të tëra me thirrje për ndryshim politik dhe largim të klasës aktuale drejtuese. Protesta të ngjashme janë organizuar edhe në disa qytete të tjera të vendit, si dhe komunitetet shqiptare jashtë Shqipërisë. Kryeqyteti është përfshirë sërish nga një tubim masiv qytetarësh në protestën e 16 që ka mbledhur mijëra qytetarë në sheshin Skënderbej përpara se të vijonte në formë marshimi drejt kryeministrisë. Pas fjalimeve të mbajtura në shesh, pjesëmarrësit janë shpërndarë në rrugët kryesore të Tiranës, duke vijuar protestën për orë të tëra dhe duke kërkuar ndryshimin e situatës politike në vend. Thirrjet e protestuesve janë fokusuar kryesisht te përgjegjësia politike dhe kërkesat për dorëheqje të kryeministrit, ndërsa në disa momente janë dëgjuar dhe slogane kundër figurave kryesore të politikës. Lëvizje të ngjashme janë raportuar edhe në qytete të tjera si Vlora, Durrësi, Shkodra dhe Pogradec, ku qytetarët janë mbledhur në formë tubimesh lokale në mbështetje të protestës së kryeqytetit. Po ashtu, organizime paralele janë zhvilluar edhe në disa komunitete shqiptare jashtë vendit. Sipas organizatorëve, pjesëmarrja në këto protesta kanë qenë ndër më të lartat deri më tani, duke e cilësuar marshimin si një nga më të mëdhenjtë të zhvilluar në këtë seri tubimesh. Ndërrojmë temë të informacioneve tona. Një ngjarje e rëndë kriminale ka tronditur Mirditën, ku 45 vjeçari Valter Dheshi mbeti i vrarë pas një sulmi me armë zjarri në fshatin Shkorret. Autorët dyshohet se i kanë zënë pritë viktimës në një zonë të izoluar, duke shfrytëzuar terrenin e vështirë dhe mungesën e kamerave të sigurisë. Policia ka ngritur pika kontrolli dhe po heton në disa pista, përfshirë konfliktet e vjetra dhe lidhjet e mundshme të viktimës me ngjarje të mëparshme kriminale. Një atentat i mirëorganizuar i ka marrë jetën 45 vjeçarit Valter Dheshi në orët e para të mëngjesit të kësaj të hëne në fshatin Shkorret të Mirditës. Viktima po udhëtonte në një automjet tip Fuoristradë në momentin kur u vu në shënjestër të autorëve. Sipas informacioneve paraprake, sulmi ndodhi në një segment rrugor me reliev malor, ku lëvizja është e kufizuar dhe mungojnë sistemet e mbikëqyrjes me kamera. Hetuesit dyshojnë se autorët e kishin studiuar me kujdes itinerarin dhe terrenin përpara se të ndërronin sulmin. 45 vjeçari është qëlluar me breshëri e armë zjarri, ndërsa plumbat kanë goditur automjetin në disa pjesë. Goditja rezultoi fatale dhe i shkaktoi vdekjen e menjëhershme viktimës, pa i lënë mundësi reagimi apo shpëtimi. Ekspertët e kriminalistikës kanë kryer këqyrjen e vendit të ngjarjes, ku janë sekuestruar 18 gëzhoja, ndërsa automjeti është marrë për ekzaminim të mëtejshëm me qëllim rindërtimin e dinamikës së atentatit. Menjëherë pas ngjarjes, policia ngriti disa pika kontrolli në akset kryesore të zonës dhe nisi kontrollet intensive në terren. Në operacione janë angazhuar edhe dronë dhe qen të specializuar për gjurmimin e autorëve, të cilët dyshohet se janë larguar menjëherë pas krimit. Valter Dheshi punonte si shofer pranë makinerive të një kompanie që operon në zonën e Spaçit. Megjithatë, emri i tij kishte dalë edhe më herët në hetimet për ngjarje kriminale, pasi ishte përmendur si i dyshuar për vrasjen e një taksisti në Rrëshen në vitin 2020. Burimet hetimore po verifikojnë gjithashtu lidhjet familjare dhe shoqërore të viktimës për shkak të konflikteve të hershme mes fiseve në zonën e Rrëshenit, të cilat në të kaluarën kanë prodhuar përplasje të dhunshme. Një tjetër pistë që po shqyrtohet lidhet me aktivitetin profesional të 45 vjeçarit. Rreth 2 muaj më parë, pranë makinerive ku ai punonte në Spaç, u zbulua një sasi lënde plasëse e vendosur pranë mjeteve të punës, e cila nuk shpërtheu. Hetuesit po verifikojnë nëse ekziston një lidhje mes atij episodi dhe ekzekutimit të fundit. Grupi hetimor ka ngritur disa pista dhe po punon për të përcaktuar nëse atentati ka qenë rezultat i konflikteve të vjetra hakmarrëse apo interesave të tjera kriminale. Deri më tani nuk ka persona të ndaluar, derisa hetimet vijojnë për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Kryeministri i vendit Edi Rama ka reaguar për protestat e zhvilluara në vend, duke deklaruar se qytetarët kanë të drejtë të protestojnë, por sipas tij tubimet kanë tejkaluar kufijtë e qëllimit fillestar dhe po ndikojnë negativisht në imazhet e Shqipërisë. Ai ka theksuar se qeveria do të vazhdojë punën e saj dhe Partia Socialiste do të dalë më e konsoliduar politikisht pas kësaj situate. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se e drejta për protestë është e garantuar dhe se çdo qytetar mund të shprehë pakënaqësinë e tij në mënyrë paqësore, por sipas tij, zhvillimet e fundit kanë marrë një drejtim tjetër nga ai fillestar. Kjo protestë nuk ka më asnjë lidhje me Sazanin me Zvernecin, sepse i gjithë dokumentacioni i procesit dhe e gjithë qasja e dokumentuar qeverisëse tregon qartë që qeveria është në lartësinë e interesit publik të standardeve dhe praktikave më të mira ndërkombëtare, tha Rama. Rama ka vlerësuar se protesta aktuale po ndikon negativisht në perceptimin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, veçanërisht në sektorin e turizmit dhe investimeve të huaja, duke përmendur pasojat që mund të vijnë nga anulimet e rezervimeve dhe bllokimet e qarkullimit. Kjo protestë po godet imazhin e Shqipërisë dhe sezonin turistik, duke ushqyer perceptimin negativ e të pavërtetë të një vendi jo armiqësor ndaj mjedisit, jo mikpritës për investimet e huaja dhe të pasigurt për turistët. Anulimet e rezervimeve të hoteleve dhe bllokimit të rrugëve paralajmërojnë një sezon jo pozitiv ekonomikisht për shumë e shumë familje e njerëz që kanë lidhje direkte apo indirekte me zinxhirin e vlerës së industrisë së turizmit. Ai ka kritikuar gjithashtu format e protestës që sipas tij kanë krijuar pengesa në lëvizjen e qytetarëve, përfshirë situatat në akset kryesore rrugore, duke i cilësuar këto veprime si të dëmshme për jetën e përditshme të shumicës. Kjo protestë që arrin e degradon në një turmë të drejtuar nga mendjet e liga dhe duar të këqija drejt rrugës së aeroportit, duke bllokuar natën në rrugë mijëra njerëz në lëvizjet e tyre të lira, ka brenda saj pikërisht atë të keqen më të madhe të ekstremizmit që frymëzon bullizimin online dhe prishjen me pahir të ritmit të jetës të shumicës. Në deklaratën e tij, kryeministri ka folur edhe për pjesëmarrjen e të rinjve në protesta, duke shprehur se një pjesë e tyre janë ndikuar nga narrativat e gabuara dhe janë përfshirë në një proces që sipas tij nuk pasqyron realitetin. Keqardhje për të rejat e të rinjtë e zhgënjyer nga marshimi qorrazi drejt Rinasit me shijen e lirisë e të pavarësisë së tyre dhe në emër të një revolucioni imagjinar, derisa e kupton edhe vetë se çfarë budallallëku kishin bërë, duke shkuar mbrapa skuthave të infiltruar nga forcat destruktive brenda e jashtë të cilat po bëjnë çmos për të dëmtuar sa më shumë Shqipërinë. Uroj që të zgjohen sa më parë nga ky jerm dhe të shkëputen një orë e parë nga mendjet e liga dhe duart e këqija që tanimë e kanë marrë nën kontroll protestën. Rama ka komentuar gjithashtu edhe figurat publike që janë bashkuar protestës duke i cilësuar si të motivuara nga perceptime të gabuara mbi situatën politike dhe sociale në vend. Kjo protestë ka ekzaltuar edhe shumë personazhe me një emër të dëgjuar në mexhlisin e jetës publike, me mendjet e tyre të cekëta, ata janë bashkuar asaj me mënyra të ndryshme në bulevard apo në kanale sociale e mediatike, me idenë se deti u bë kos, qeveria po mbytet, një orë e re erdhi dhe lugët në brezat e tyre. Në fund të qëndrimit të tij, Rama ka theksuar se qeveria do të marrë në konsideratë çdo shqetësim që vjen nga qytetarët, por ka shtuar se Partia Socialiste do të dalë më e fortë dhe më e konsoliduar pas kësaj periudhe politike duke vijuar rolin dominues në skenën politike të vendit. Qeveria shqiptare do të nxjerrë patjetër mësimet që i duhen nga pjesa e çiltër e protestës, duke adresuar si duhet shqetësimet legjitime të asaj pjese dhe Partisë Socialiste, e cila, kur të shpërndajë mjegullat, do t'i zhgënjejë rëndë të gjithë kundërshtarët e saj, duke u shfaqur më e madhe dhe më e fortë në qendër të skenës politike të Shqipërisë. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha pas paraqitjes në SPAK në zbatim të masës detyrim paraqitje ka rikonfirmuar edhe një herë mbështetjen për protestën e qytetarëve në Tiranë. Ai i ka cilësuar ato si një lëvizje me rëndësi historike për vendin ndërsa u ka bërë thirrje demokratëve që të marrin pjesë në këto tubime. Berisha ka deklaruar se vetë nuk do të jetë i pranishëm fizikisht për shkak të angazhimeve që ka në politikë dhe ligjore. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha është paraqitur sërish në ambientet e SPAK në zbatim të masës së sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa ka vijuar të artikulojë qëndrimet e tij politike lidhur me zhvillimet në vend. Në deklarimet e tij ai ka konfirmuar mbështetjen për protestat e qytetarëve, të cilat i ka cilësuar si një lëvizje me karakter historik për Shqipërinë. Berisha u ka bërë thirrje mbështetësve të Partisë Demokratike që t'u bashkohen tubimeve duke i konsideruar ato si shprehje e pakënaqësisë qytetare ndaj qeverisë. Por po të shkoj unë, unë sado që të them qytetar, qytetar, po nuk më bëj Edi Ramën, them atë që s'është, unë jam partiak, kjo është e vërteta dhe unë nuk dua kurrë që ato ngjyra që i kanë dhënë qytetarët t'ia t'ia prek dhe s'ka çdo demokrat aty është pa asnjë simbol partiak. Në deklarimet e tij, kreu i opozitës i është rikthyer kritikave ndaj kryeministrit Edi Rama, duke e akuzuar për përgjegjësi politike në situatën aktuale dhe duke kërkuar ndryshime në modelin e qeverisjes. Dhe i them Edi Ramës, çfarëdo që të bësh, je i pashpresë. Ajo lëvizje është ta ka pre biletën. Mos harro, të ka pre biletën. Berisha ka komentuar gjithashtu edhe zhvillimin e protestës së fundit duke interpretuar thirrje kundër tij si të ndikuara nga faktorë politikë të vegjël, që sipas tij veprojnë në funksion të dobësimit të opozitës. Ajo është opozita e opozitës që mendon tani, meqenëse gjykon se në këtë mënyrë, duke luftuar opozitën e vërtetë, do mund të zëvendësojë atë, por opozita s'i ka zënë vendin askujt. Në vijim të deklarimeve, ai ka hedhur akuza ndaj qeverisë për korrupsion dhe keqmenaxhim, duke u ndalur edhe te emrat e lartë të kabinetit qeveritar, si dhe drejtues të institucioneve të drejtësisë, të cilat i ka kritikuar për qasjen ndaj çështjes së hetimit dhe drejtësisë penale. Po i përgatit absolutisht lubisë largimin në një shtet tjetër. Këtë e kam nga burime të mirinformuara. Janë serioze. A po përgatit dhe për vete ai këtë? E garantoj që edhe mrapa diellit po të shkoj, do vi këtu të jap llogari për krimet që ka kryer. Deputetja e Shkodrës, Mariana Koçeku, ka njoftuar largimin nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste duke vijuar mandatin si deputete e pavarur. Vendimi vjen më pak se një vit pas hyrjes në Kuvend dhe në një moment politik të ndjeshëm për mazhorancën. Deri tani ajo nuk ka dhënë shpjegime të detajuara për arsyet e këtij hapi. Deputetja e Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës, Mariana Koçeku, ka njoftuar se nuk do të jetë më pjesë e grupit parlamentar socialist, duke deklaruar se do të ushtrojë mandatin si deputete e pavarur. Përmes një reagimi publik, deputetja bëri të ditur se do të ushtronte mandatin e saj si e pavarur, duke theksuar se orientimi i saj politik dhe publik do të vijojë të mbështetet tek bindjet dhe parimet që ka ndjekur ndër vite. Prej sot jam deputete e pavarun. Idealet e vlerat e mia janë ato që i kam pas e i kam shpreh qysh para se me asociu në një parti. Ato mi definojnë kufijtë. Shkruan Koçeku, lëvizja e saj vjen vetëm 9 muaj pas hyrjes në Kuvend, ku siguroi mandatin si pjesë e listës së mbyllur të socialistëve në qarkun e Shkodrës. E konsideruar si një nga figurat e reja të promovuara nga kryeministri Edi Rama, Koçeku kishte tërhequr vëmendje që në fillim të angazhimit të saj politik, duke u paraqitur si një përfaqësuese e brezit të ri në politikë. Megjithëse nuk ka dhënë shpjegime të plota mbi arsyet e largimit nga grupi parlamentar, mesazhi i saj publik lë të kuptohet se vendimi i saj lidhet me mospërputhje në nivel parimesh dhe qëndrimesh. Ky zhvillim ndodh në një periudhë të ndjeshme politike, teksa qeveria përballet prej ditësh me protesta qytetare dhe kërkesa për ndryshime në drejtimin e vendit. Deri më tani, nuk ka patur reagime zyrtare nga drejtuesit e Partisë Socialiste. Sipas raportimeve, çështja është diskutuar edhe në mbledhjen e grupit parlamentar, ku drejtuesit socialistë janë shprehur se nuk kishin informacione paraprake për vendimin e deputetes. Mësohet se janë bërë përpjekje për të kontaktuar Koçekun me qëllim sqarimin e motiveve të largimit, ndërsa përfaqësuesit e mazhorancës kanë zgjedhur të shmangin komentet publike deri në një komunikim të drejtpërdrejtë me të. Largimi i deputetes nga grupi parlamentar socialist pritet të sjellë zhvillime të reja politike, ndërsa mbetet për t'u parë nëse ajo do të mbajë një profil të pavarur apo do të pozicionohet ndryshe në të ardhmen. Komisioni i Ligjeve i ka dhënë dritën jeshile projektligjit për amnistinë penale, duke miratuar edhe shtyrjen e afatit të përfitimit. Sipas ndryshimeve të reja, përfitues do të jenë të dënuarit deri në 31 maj të këtij viti, në vend të 31 dhjetorit 2025, siç ishte parashikuar më herët. Nisma në fakt pritet që të sjellë dhe ulje dënimesh për qindra të burgosur në vend. Projektligji do të kalojë për votim në seancën plenare të Kuvendit. Komisioni i Ligjeve ka miratuar në parim projektligjin për amnistinë penale duke i hapur rrugë shqyrtimit të tij në seancën plenare të Kuvendit, ndërsa ka vendosur edhe ndryshime në afatet e përfitimit. Aty ku është data 31 i 12 2025, në të gjithë tekstin e projektligjit të zëvendësohet 31 i 5 2026. 1. Dhe e dyta, tek neni 2, pas datës 31 i 5 2026 të shtohet pavarësisht nga data e zbardhjes së vendimit. Sipas variantit të rishikuar nga amnistia, do të përfundojnë personat e dënuar që kanë marrë vendim të formës së prerë deri në 31 maj të këtij viti, duke e shtyrë kështu afatin nga data fillestare e propozuar në 31 dhjetor 2025. Ky ndryshim pritet të ndikojë në numrin e përfituesve, i cili sipas projektit fillestar përfshin rreth 380 lirime të menjëhershme dhe ulje dënimi për afro 900 të burgosur. Ftoj dhe opozitën, të bashkoj 84 vota kërkon ligji i amnistisë, po mirë do ishte ftoj dhe opozitën pse jo ky ligj do duhet kaloj me shumicën me 140 vota do ishte mirë. Do ishte mirë të kalojmë me 140 vota. Unë do ta jap votën time pro dhe atje, por do t'i them gjitha këto që dhe ata që na shohin nga televizori, qoftë ata që janë juristë, qoftë ata që përfitojnë drejtpërdrejt nga amnistia, ta dinë që amnistinë e keni ju si iniciativë, keni dhe forcën e kartonit, po s'po e bëni të plotë në këndvështrimin tonë, sepse ne si vullnet, Partia Demokratike, është që ta shtrijmë më gjerë, të rregullojë edhe handikapin e sistemit që nuk funksionon sistemi gjyqësor dhe nëpërmjet mosfunksionimit të sistemit gjyqësor i sjell konsekuenca pasoja të dënuarve persona që janë në proces hetimi dhe gjykimi në Shqipëri. E rëndësishme zoti Ndoja është se atje do flasim gjithë për amnistinë, se amnistitë në përgjithësi janë momente ku deputetët flasin të gjithë, thuaj gjitha këto, po e rëndësishme është të bashkësh votën me ne për amnistinë. Kjo ka rëndësi. Që të jetë shprehje e gjerë e vullnetit. Projektligji parashikon që nga amnistia të përfitojnë të gjithë të dënuarit me vendime të formës së prerë pavarësisht nëse arsyetimi i plotë i gjykatës është zbardhur apo jo. Për sa kohë që thuhet vendimi ka marrë formë prerë, data nuk ka nuk është lidhur me me zbardhjen e vendimit. Zbardhja e vendimit, më fal. O zoti Gjoni. Një minutë, një minutë O zoti Gjoni, të lutem. E di pse po e fusim këtë? Jo, jo, po sepse në amnistinë e 2024-s pa të lutem. Të lutem tani. Jo, po, po, tani pse ti e fut për gabime që ka bërë gjykata? Jo, mo jo, zbardhja e vendimit në shkallë të parë, nuk po referohem zbardhja e vendimit në shkallë të parë, ka marrë formë prerë në datën 31.5.2026, zbardhja e vendimit është bërë në nëntor 2026. Por, por jep shkurtim vendimi, zotëri. Po jo, mo nuk japin as shkurtim po, vendimi, mo burra. Kanë detyrim, mo zotëri, ta çojnë te burgu. Lutem tani. Gjatë shqyrtimit në komision nuk u pranua një propozim i opozitës që synon përfshirjen e dënimeve alternative për vepra si vjedhjet dhe ndërtimet në pronë shtetërore. Amnistia penale pritet të kalojë për votim në seancën plenare të Kuvendit në datën 18 qershor, ku do të vendosen përfundimisht për miratimin e saj. Një grup deputetësh të Partisë Demokratike kanë dorëzuar në Kuvend kërkesën për interpelancë urgjente me Ministren e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale. Ata ngrenë shqetësime për gjendjen e sistemit shëndetësor publik duke përmendur mungesa në dixhitalizim dhe shërbime të specializuara. Sipas tyre, pacientët përballen me vështirësi të shumta për akses dhe trajtim në barna jetik. Një grup deputetësh të Partisë Demokratike ka depozituar në Kuvend kërkesën për zhvillimin e një interpelance urgjente me Ministren e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, duke e vënë theksin tek problematikat e sistemit shëndetësor publik në vend. Në kërkesën e tyre, deputetët opozitarë theksojnë se sistemi aktual shëndetësor përballet me mangësi të theksuara në infrastrukturën dixhitale, duke përmendur mungesën e kartelës elektronike mjekësore dhe të sistemit që lidhet me menaxhimin e imazherisë dhe të dhënave klinike. Sipas tyre, këto boshllëqe ndikojnë drejtpërdrejt në cilësinë dhe përshpejtimin e shërbimit ndaj pacientit. Një tjetër shqetësim i ngritur lidhet me mungesën e shërbimeve të specializuara, veçanërisht në fushën e kardiologjisë, si dhe mungesat periodike të barnave të emergjencës që sipas deputetëve krijojnë vështirësi në trajtimin në kohë të rasteve urgjente. Nismëtari i kërkesës, deputeti Kliti Hoti, ka denoncuar gjithashtu atë që e quajtën centralizim të tepruar të shërbimeve shëndetësore në Tiranë. Sipas tij, pacientët kronikë nga qarqet e tjera të vendit detyrohen të udhëtojnë drejt kryeqytetit edhe për shërbime rutinë si receta dhe autorizime mjekësore, të cilat nuk ofrohen në mënyrë të decentralizuar në spitalet rajonale. Kjo është kërkesa e radhës e opozitës për interpelancë me ministren Evis Sala, e cila është vënë disa herë në fokus të kritikave për gjendjen e sistemit shëndetësor dhe funksionimin e shërbimeve publike në vend. Në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar u zhvillua një seancë në përballjen dhe shpalljen e pretencës ndaj disa të pandehurve në një dosje të hetuar nga SPAK. Gjatë seancës, një prej të akuzuarve, Fatime Kryemadhi, refuzoi gjykimin e shkurtuar dhe këmbguli se nuk ka lidhje me veprat penale. Seanca gjyqësore e planifikuar në Gjykatën e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar, ku pritet të lexohej pretenca e SPAK, u shoqërua me zhvillime proceduriale që sollën shtyrjen e procesit. Në sallë, e pandehura Fatime Kryemadhi kundërshtoi pozicionin e akuzës dhe deklaroi se nuk pranon gjykimin e shkurtuar, duke këmbgulur se nuk ka kryer veprën penale të pastrimit të parave që i atribuohet nga hetimet. Ajo kërkon gjithashtu edhe çështja të mos trajtohet në GJKKO, por kërkesa e saj për transferim kompetence u rrëzua nga trupi gjykues. Gjykata vendosi të. vijojë procesin në juridiksionin aktual, duke mos pranuar kërkesat e mbrojtjes për ndryshim të gjykatës. Pavarësisht kësaj, seanca nuk arriti në fazën e leximit të pretencës, pasi përfaqësuesi i akuzës kërkoi kohë shtesë për pregatitje duke argumentuar kompleksitetin e dosjes dhe pamundësinë për të paraqitur menjëherë qëndrimin final të SPAK. Si rrjedhojë, gjykata vendosi shtyrjen e seancës për një datë tjetër, ndërsa procesi ndaj të pandehurve vijon në fazën paraprake të shqyrtimit gjyqësor. Një incident i rëndë është regjistruar në ambientet e gjykatës së posaçme ku i arrestuari Petrit Shakri është sulmuar fizikisht gjatë zhvillimit të një seance me dyer të mbyllura. Sipas informacioneve paraprake, autorë të dhunës dyshohet se janë të bashkëpandehur në të njëjtin proces gjyqësor. Ngjarja ka ndodhur në prani të gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve dhe efektivëve të policisë së burgjeve. Një episod i pazakontë dhe i rëndë ka ndodhur në sallën e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku një seancë gjyqësore është ndërprerë pas një incidenti të dhunshëm mes të arrestuarve. Sipas informacioneve paraprake, i arrestuari Petrit Çakri është sulmuar fizikisht nga dy të bashkëpandehur, Fatjon Aleksandër Buzhjoka dhe Kristi Buzhjoka, gjatë zhvillimit të seancës së verifikimit periodik të hetimeve. Ngjarja ka ndodhur brenda zonës së sigurisë ku mbaheshin të arrestuarit në prani të trupës gjykuese, prokurores së çështjes, avokatëve mbrojtës dhe efektivëve të policisë së burgjeve. Burime nga salla bëjnë me dije se situata është tensionuar në momentin kur Çakri ka kërkuar të marrë fjalën para gjykatës. Pikërisht në ato çaste ai dyshohet se është goditur fizikisht nga bashkëpandehurit. Ndërhyrja efektive të policisë së burgjeve nuk ka qenë e menjëhershme për të neutralizuar incidentin, ndërsa raportohet se edhe disa prej tyre janë përfshirë në përplasjen fizike gjatë përpjekjeve për të ndarë palët. Katër të arrestuarit janë nën hetim për rrëmbim dhe vrasjen e Renis Dobrës, ngjarje e ndodhur në vitin e kaluar. Sipas burimeve, vëllezërit Buzhjoka kanë kundërshtuar vazhdimisht akuzat dhe kanë pretenduar mungesë provash, ndërsa dyshohet se kanë shprehur pakënaqësi ndaj deklarimeve të Çakrit në kuadër të hetimeve. Mbetet ende e paqartë përse të dyshuarit janë mbajtur në të njëjtën zonë sigurie gjatë seancës, pavarësisht pretendimeve për konflikte dhe tensione mes tyre. Pas incidentit, autoritetet kanë nisur verifikimin për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Pritet të analizohen pamjet filmike të sigurisë dhe të merren dëshmitë e personave të përfshirë. Ndërsa, Petrit Çakri ka marrë ndihmë mjekësore pas dhunës së ushtruar ndaj tij. Çështja pritet t'i referohet organit kompetent për vlerësimin e përgjegjësive dhe marrjen e masave të mëtejshme ligjore. Biznesmeni 53 vjeçar Ilir Shtrufi i arrestuar në Selanik me kërkesë të autoriteteve shqiptare do të vijojë të qëndrojë në paraburgim deri në shqyrtimin e kërkesës për ekstradim. Ai akuzohet për pjesëmarrje në organizatë kriminale, pastrim parash dhe përfitim nga veprimtari të dyshuara kriminale. Vendimi përfundimtar për ekstradimin e tij pritet të merret nga Këshilli Gjyqësor kompetent në Greqi. Gjykata e Selanikut ka vendosur që 53 vjeçari Ilir Shtufi të mbetet në paraburgim në pritje të shqyrtimit të kërkesës për ekstradim të paraqitur nga autoritetet shqiptare. Ai është ndalur në kuadër të një operacioni të zhvilluar nga autoritetet greke pas një sinjalizimi të kuq të Interpolit të lëshuar nga Shqipëria në lidhje me hetimet që lidhen me vitin 2020 në Tiranë. Shtufi akuzohet për pjesëmarrje në një organizatë kriminale të strukturuar, kryerje veprash penale në kuadër të kësaj organizate dhe pastrim parash të ardhura që dyshohet se burojnë nga aktivitete të trafikut të lëndëve narkotike në përmasa të mëdha. Sipas dosjes hetimore, ai dyshohet gjithashtu se ka përfituar nga investime të mëdha në sektorin e ndërtimit. Gjatë paraqitjes së tij në prokurorinë e apelit të Selanikut, nën masa të rrepta sigurie, 53 vjeçari ka deklaruar se nuk pranon të ekstradohet në Shqipëri. Sipas burimeve gjyqësore, ai ka mohuar të gjitha akuzat duke pretenduar se është përfshirë padrejtësisht në këtë çështje dhe se nuk ka patur rol në veprimtarinë e dyshuar kriminale. Arrestimi i tij është kryer nga forcat greke të krimit të organizuar në veri të vendit, pas shkëmbimit të informacioneve nëpërmjet kanaleve të bashkëpunimit ndërkombëtar dhe Interpolit. Sipas autoriteteve greke, Shtufi është lokalizuar dhe arrestuar në një hotel pranë Selanikut pak orë pasi kishte hyrë në territorin grek përmes pikës kufitare të Kapshticës. Ndërkohë, procesi i ekstradimit pritet të shqyrtohet në ditët në vijim nga autoritetet gjyqësore greke, të cilat do të vendosin nëse ai do të dorëzohet apo jo në Shqipëri në kuadër të procedurave ndërkombëtare të bashkëpunimit penal. Policia e Shtetit ka konfirmuar arrestimin e Gerd Gjinararit, i shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe i dënuar me burgim të përjetshëm për një vrasje të ndodhur në Milano në vitin 1997. Ai ishte arrestuar pas një vendimi të lirimit me kusht dhe në vitin 2019, i cili më pas u rrëzua nga apeli. Gjinarari akuzohet për një ekzekutim të kryer në një spital në bashkëpunim me persona të tjerë. Policia e Shtetit ka bërë të ditur arrestimin e Gerd Gjinararit, një shtetas i dënuar me burgim të përjetshëm nga drejtësia italiane dhe shqiptare, i cili është shpallur në kërkim pas moszbatimit të vendimit gjyqësor për rikthimin e tij në burg. Sipas autoriteteve, 52 vjeçari rezulton i dënuar për vrasjen e Naim Zyberit, ngjarje e ndodhur në Milano në vitin 1997, ku hetimet zbuluan se autorët kishin hyrë në ambientet e spitalit duke u paraqitur si familjarë të pacientit dhe kishin kryer ekzekutimin me armë zjarri, të fshehur në një buqetë me lule. Për këtë krim, Gjinarari është dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykata italiane dhe më pas është ekstraduar në Shqipëri për të vuajtur dënimin. Në vitin 2019, gjykata e Korçës vendosi lirimin e tij me kusht, një vendim që më pas u konsiderua i debatueshëm dhe u rrëzua nga gjykata e apelit, e cila urdhëroi rikthimin e tij në burg për vuajtjen e pjesës së mbetur të dënimit. Pas këtij vendimi, i dënuari nuk është paraqitur për ekzekutimin e masës dhe është shpallur në kërkim ndërkombëtar. Policia njofton se arrestimi i tij është kryer pas veprimeve të koordinuara dhe se aktualisht po vijojnë procedurat ligjore për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore dhe rikthimin e tij në sistemin penitenciar. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 16 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Në zonat malore të verilindjes dhe juglindjes gjatë orëve të pasdites, nuk përjashtohen reshje të izoluara dhe afatshkurtra shiu, ndërsa pjesa më e madhe e territorit do të mbetet pa reshje. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë vendin, ndërsa pasditja vijon me mot të ngrohtë veror dhe kalime të lehta vranësirash në relievet malore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 32 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 9 deri në 11 orë me diell, era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi veriperëndimor, me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekondë, Deti do të ketë dallgëzim të ulët, rreth një deri në dy ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 7 deri në 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5, ndërsa perëndimi rreth orës 22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë, Shkodër, 18 deri në 32 gradë Celsius. Kukës, 14 deri në 28 gradë Celsius. Peshkopi, 14 deri në 28 gradë Celsius. Tiranë, 18 deri në 31 gradë Celsius. Durrës, 19 deri në 30 gradë Celsius. Kavajë, 19 deri në 30 gradë Celsius. Elbasan, 17 deri në 31 gradë Celsius. Berat, 18 deri në 32 gradë Celsius. Korçë, 13 deri në 27 gradë Celsius. Vlorë, 19 deri në 29 gradë Celsius. Gjirokastër, 14 deri në 29 gradë Celsius. Sarandë, 20 deri në 30 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 16 qershor 2026 do të karakterizohet nga mot pjesërisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave. Në disa zona gjatë mesditës dhe pasdites nuk përjashtohen reshje të dobëta dhe lokale shiu kryesisht në relievet kodrinore malore. Paraditja do të ketë intervale me diell dhe vranësira kalimtare, ndërsa pasditja vijon me zhvillim vranësirash dhe mundësi për reshje të izoluara afatshkurtra. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 28 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar deri i lartë rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:50 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Podujevë, 11 deri në 27 gradë Celsius. Skënderaj, 12 deri në 28 gradë Celsius. Pejë, 12 deri në 27 gradë Celsius. Prishtinë, 11 deri në 28 gradë Celsius. Gjakovë, 12 deri në 27 gradë Celsius. Malishevë, 12 deri në 27 gradë Celsius. Gjilan, 11 deri në 27 gradë Celsius. Ferizaj, 11 deri në 27 gradë Celsius. Kaçanik, 11 deri në 26 gradë Celsius. Suharekë, 12 deri në 27 gradë Celsius. Prizren, 12 deri në 27 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime, klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv, mund na ndiqni në rrjetet sociale Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e televizionit Drita. Ne mirutakofshim në edicionin e ardhshëm.